Çështja është këtu, domethënë që realisht shigjeria shqiptare ka ecur dhe nëse themi këtë gjë që opozita ka ngelur pas. Vërtet ka elementet vetë rregullues shoqëria, edhe kur opozita nuk e luan më rolin e vet dhe do dalin gjëra të tjera. Ai që un shikoj është fakti që ky elektorat dhe kjo shoqëri ende pret nga partia demokratike teme ose nga kjo opozit, po që çlirojë energjitë e veta, cilat janë bllokuar tash. Dhe nuk janë bllokuar vetëm nga Berisha. Ëh? Është bllokuar dhe nga Basha, edhe nga një sër faktorës tjerë aty që janë bërë tamam si tenxhere me presion. Dhe nëse do të kemi çlirim të këtyre energjive, do kemi komplet një opozit tjetër. Do të kemi vërtet një betejë tjetër politike, do të kemi vërtet argumenta të tjerë, do të kemi tjetër një lloj qasje dhe një debat i cili vetvete i shërben edhe qytetarit. Sot për sot kjo majorancë normale që do ta shfrytëzoj këtë gjë.